Shqiptaria.com dhe Report TV zbardhin pasurinë plot të deklaruar në organet ligj zbatuese nga kryegjyqtarja e Durrësit Joana Qeleshi, e cila dha dorëheqje nga funksioni gjyqtares me pretendimin për t'u përkushtuar sektorit privat. Bëhet fjalë për pasurinë e cila ka qenë objekt verifikimi prej 19 muajsh nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, i njohur edhe si shkalla e parë vettingut. Gjatë vitit 2010, kur ka nisur punën në gjykatën e Tiranës, Qeleshi deklaron një makinë Mercedes-Benz, modeli CLS 320 CDI, dhurat nga babai me vlerë prej 3 milion lek, ose 27.000 dolar. Po gjatë vitit 2018 deklaron apartament me sipërfaqe 128 metër katror, me vlerë mbi 108.000 euro, burimi kursime familjare, 10.000 euro kursime cash, si dhe përfitimin e 500.000 eurove çdo muaj bashkë me vëllain, që nga viti 2002 të qirasë një apartamenti 2+1. Pronar të kësaj banese janë qyshërit, por si pas saj ja kanë dhënë parat e qirasë Joana Qeleshit dhe vëllait të saj. Ndërkaq në vitin 2014, Joana Qeleshi deklaron 3.000 euro dhurat nga nëna dhe 2.500 euro dhurat nga gjyshja. Gjatë këti viti, kryegjyqtarja e dorëhequr deklaron vlerën në një apartamenti në Tiranë me sipërfaqen 52 metër katror, me një vlerë prej 65.000 euro. Si burim deklaron një kredi 63.000 euro dhe 2.000 euro kursime. Edhe në vitin 2015, Joana Qeleshi deklaron 1.000 euro dhurat nga nëna. Kryegjyqtarja e Durrësit deklaron edhe një pagesë për ekspertizën e dhënë gjatë muajit prill-dhjetor 2016 në grupin e punës për hartimin e projekt ligjit për ndryshimet në kodin e procedurës penale, si pjesë e reformës në drejtësi.